Kryeministri Meta ka firmon sur sot shkarkimin e zëvëndës ministrit të mbrojtjes Ilir Lirë Kështu Meta ka njësur ndryshimet e deklaruara disa kohë më parë në nivelin e dyta administratës. Në vend të zëvëndës ministrit të shkarkuar, Kryeministri ka emëruar me njëherë ishë ambasadorin tonë në Rumani, Marko Bello. Vetëm një muaj pas lirimin nga të tyra të ministrit të mbrojtjes Luana Idaraga dhe zëvëndësimit të ti me Ilir Gjonin, Ministria e mbrojtjes është përfëshir nga një valjë shkarkimesh mund të renditën këtu shkarkimi i shefit të kabinetit, drejtorit të kuadrit, kërë inspektorit të ministrit dhe të tjerë. Burimi nga Ministria e Mbrojtjes deklarojnë se ndërsa është folur për reformën në ushtri dhe Ministrinë e Mbrojtjes, administrata e kësaj ministrie nuk ishte pësuar asë një ndryshim. Ndërko, Ministri Gjoni, si kriter për emërimet e reja, ka vënë moshën relativisht rejë, të rej, specializimet në përëndim dhe rezultatet në punë.